Mirëmëngjesi, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, uroj që jeni mirë, jeni zgju mirë, keni po ëndrat mira. Edhe uroj që tani ëndrat do t'i bëni realitet. Jam duke prit një shoqe edhe thash hajt hi live shpejt, pak me mëngjes. Faleminderit gjithashtu dhe juve një ditë mbar. Mënyrë shumë spontane, thash që jam live, ndoshta ka nevojë dikush me ndëgju pak, ndoshta ka nevojë dikush për pak motivim, ndoshta ka nevojë dikush m'ia dhon vetëm një input të vogël, ndoshta dikush ka nevojë vetëm për një fjalë që me u drejtu pak a shumë. Edhe thjesht tash hajde 15 minuta që jam live këtu. A jeni mirë jo, si keni flajt? Më duket se kanë shumica në gjumë ende, ose jo në për punë, po nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që sot është një ditë e re, sot e kemi një ditë plot jetë. Sot e kemi një mundësi të re me jetu, me marrë vendime të reja. A është dikush këtu mrena apo jo? A jam vetëm? Mirëmëngjesi Fadel, Fjora Alba. Këta emrat e Instagramit janë pak interesant, s'din si me I thirr. O Fadili, a je mirë? A ke flajt? Mirëmëngjesi Fjora. Fjora apo Alba, si ki emrin? Faleminderit. Ku mos më dukt mirë kur e di që kam një ditë plot jetë o zot. Po kum flajt shumë mirë. Jolanda, mirëmëngjes. A s'ke shku në punë hala, Fadil? Çka ka të reja ka ti? Ajtë se tani veç une po duhet me fol kështu pak. Une nuk hina me bo mentorim këtu, une hina thjesht veç pak me u inspiru nga njëni tjetri. Dhe që që thash pa jere, sigurisht dikush ka nevoj për një këshill, na kemi nevoj gjithmonë për motivime, me na fol ka njerë dikush, se edhe pse dim diçka na mbyllën syt ka njëherë, sepse na njerëzit shumë analizojmë, shumë mendojmë. Po mirëmëngjes Jolanda, nga cili vend më shiqon? Në punë jam valla, që heq, shfrytëzoj kohën se nuk është shefi këtu. Hajt, a kina I pyetje Fadil? Ose me tregu në çka tri, se edhe ti je shumë ketrok tim, ki shumë njohuri. Ku ke shefin? Unë sot dashta me fol, unë jam një shkollë ande që punoj me astrologi edhe thjesht sa herë që hi aty mrena edhe ndëgjoj edhe mësoj, çdo herë habitem edhe ma shumë, sepse e di që njerëzit janë të punu me veten, po përderisa nuk e kuptojnë energjinë e trupit, është shumë problem. A mos tërë shefi, Fadil? Hajde ma bëni ndo një pyetje se tani për ndryshe po më hupin fjallët, edhe pse di se qa ko me fol. Edhe se di se ko me fol mjaft, ko me dhon informacione, wow, shumë, për brit s'japin, si do t'jetë ky muaj. Për këtë muaj, unë nuk kam parathonje, për vetëm që edhe mirë që e bone që të pyetje, se na nuk do të me dit në fakt se cila shenjë që ka me na sjell, por na do të veç me dit nëse je britsjap, pranaj, Alba apo si ki emrin. Nëse je britsjap, kjo do më thonë që ti duesh me kuptu ku merr energji mas shumë ti. Sot për shembull, jo me dash me t'interesu se ka me sjell britsjapi. Britsjapi është doher për drejtësi, do më thonë. Bjet Fjori emnin e paske, oke, gëzofsh. Emnin I mirë qenë, ka se pas kam dëgju kur.
A ke ndru frizurën? Jo, që to e kam. Kjo është ngjyra jeme natyrale. Po dukesh ndryshe edhe më mirë. Faleminderit. Kur ta jetojsh energjinë tënde, s'ki çore pa u duk bukur. Edhe për që ta po them që sot vedisohuni cila shenjë jeni, kush jeni, edhe vëzhgojeni veç sot vetëm një ditë. Se nëse e vëzhgon për një ditë, ku merr energji, edhe ku e hup energjinë, se për që ata shumë njerëz ndihen aq lodhur, ndoshta më mëngjes nuk kanë hiç fuqi. Pse? Sepse nuk janë ty e jetu energjinë e trupit vet. Mirë mëngjesi, Lendita, Bella, Analea, se e di që jeni ndjekse të mia, mirë mëngjes, ju përshëndes shumë. Mirë jeta, Zeqa. Fjori, se s'to kom përgjigj krejt në pyetje. Ti veç kuptoje sot ku merr energji edhe ku humb energji. Që kjo është varianta ma e mirë për me mojt energjin nalt. Edhe kur e mojmë energjin nalt, na manifestojmë. Unë për veti, seriozisht po ju tham, tash jetoj veç në qëtë mënyrë, ty e ditë ku hupi energji, ku marrë energji. Do më thonë, sot jeton, okay? Vetdijshëm, amo vetdijshëm. Edhe shkon thjesht hin në përditen pa vlerësu, mundësisht sa ma pak me vlerësu. Thjesht veç me vëzhgu, mu bo vëzhgus edhe me shiqu çka po bëj sot, ku po i thom jetës po edhe ku po i thom jetës jo. Se a e dini sa mundësit na i sjell neve jeta. Se na për shembull kem dëshira doj me manifestu diçka. Edhe tash se na i sjell jeta neve mundësin. Amo na kur doj me manifestu diçka, na e shohim për shembull veç një objekt. Për shembull do me s'pedi qa më thonë. Thjesht do me manifestu diçka. Edhe tashtit na harrojmë që e kemi një ditë jetë sot, edhe një ditë plot shansa. Po na jemi të fokusuar gjithmonë veç në dëshirën, veç në objektin ndoshta, ose veç qëllimin final që dojmë mri. Amo harrojmë që të krejt që ato mundësi neve na vinë mrena ditës. Po për shembull një shtëpi. Tashtit, nëse ti e kishe mendjen vetëm të shtëpia, zakonisht kur kemi dëshira, kur kemi qëllime, na e mbojmë mendjen në pavetdijshme gjithmonë te finalizimi. E mbojmë mendjen të shtëpia, qysh mu ble, qysh mu manifestu e kështu më radhë. Amo na harrojmë që unë sot, çka është më e rëndësishmja, është kjo, me mojt energji nalt. Edhe kur e ki energji nalt, ti vepron masanej në bazë energjisë tonë, se energjia jote kur është nalt, shtin ty me vepru. Kur ki energji nalt, ti je do më thonë shumë ma i leveshëm, je ma i hapun, je ma kureshtar, nuk mbyllesh në shtëpi, se për shembull ti nëse e keni dëshirë me bleni në shtëpi. Edhe tashtet rrin mbyllën në shtëpi, nuk del jashtë, nuk kontakton njerëz, nuk e merr guximin me shiqu, me kërku shtëpia, nuk e merr guximin me buni telefon, atë ç'është do me manifestu shtëpinë. Unë e di që shumë njerëz kanë mendu ligji i tërheqjes është po duhen e diçka edhe tash si pe mendoj, pe vizualizoj, po e imagjinoj edhe tash e manifestoj. Unë ju garantoj se çështu nuk ndodh. Nuk ndodh, po çka është ligji i tërheqjes? Është për shembull ti kur vizualizon edhe kur e imagjinon, ti e shef veten veç në çat version. Që kjo të ndihmon ty për me rrit energjin. Edhe për me të shti masanej ty me të qunë veprime, për që ta të ndihmon imagjinota. Edhe normal, kur imagjinon, kur vizualizon, pro, edhe ndjen për para, se na normal gjithmonë manifestojmë me ato që e ndjejmë. Që jemi tash kur e vizualizon, kur e imagjinon, po është e vërtet se ti
veç je bo qaj personi që po donë me qenë, ose tash po ti veç je ka përjeton, je ka jeton në shpinë tonde, është tepër mirë. Amo nëse nuk e mbon qëtë energji gjatë ditës, atëhere nuk manifestohet shpia. E astrologjia masanej, kur e kupton se me astrologji e kupton cila shaje, cila energji e trupit tënd është. E tash kur ti vetëdijshëm e jeton energjin tënde, atëhere je, do më thonë, dimenzione shumë atë nalta, edhe në këtë mënyrë masanej na i tërhekim njerëzit, i tërhekim situatat, d'vin mendime ma të qarta, d'vin, kur është energjia e nalt, ti je ma shumë, ma aktiv, del ma shumë, shef njerëz ma shumë, je ma kurështor, je ma kurioza, kurështor, asi i thojnë, kur t'interesojnë gjithë shka me di që thojnë. E që shto tani manifestohen gjona. Jo veç të imaginu, të i mendu. Se ajo imaginata është tepër e bukur, se ajo t'i hap portat, a mo tash gjatë ditës ti nëse nuk e jeton energjin tënde, humbe energji. Për shembull, që pe marr për shembull. Nëse je ujor, edhe ti tash kur imagjinon hin në energjin e peshkut. Peshku është manifestuesi më i madh, është peshqit janë vizionar. Ata kanë vizione, ata kanë, sepse janë dimensionin më të lartë, është shenja më e fundit që është më afër Zotit, më afër burimit. Edhe kur imagjinon hin në energjinë e peshkut. Po tash nëse ti e ki në energji tënde ujorin, e tash ti nëse gjatë ditës nuk e jeton energjin tënde, pra ujori qysh merr energji, është kur del jashtë, kur ndihet i lirë, kur guxon me undi i lirë, edhe mrena, jo veç jashtë. Kjo është pra që ta sjell masanej manifestimin edhe shumë ma shpejt. Se po tani pyetje, unë kështu e kam ndru punën mbasi ndrova energji. Sikur po thua ti, ndjesha disi si ma e lumtur, merr dhe ndo ide, ta thirrje një numër, ta pyes për punë për brenda 2 muajve ndrova. Bravo, Bella Ralia, vërtet kështu funksionon, vetëm kështu. Sepse vinë sanet vetë, po, që unë dje kur në jetën teme nuk më ka ndodhur në Zvicër, prej se jetoj në shitore me shku edhe me më falë diçka. Seriozisht s'm ka ndodhur. Dje shkova pak para se me u mbyll një shitore, një lokal, kisha me marrë diçka edhe hyna mrena, shkova me bo pagesën, për i shof do lule, i kishin vendos afër kasës aty, edhe i shiqova, edhe për thash, sa të mira, ama unë lulet, seriozisht nuk i këputi se i du, më pëlqenë shumë, e di që janë gjalla dhe nuk i këputi, ama ato janë konë të këputne, do më thonë një buket lule, ishin konë aty, edhe për thom sa të bukra. Edhe i lash, po boj pagesën veç kur po thata. A i donë që to lule? Unë thash, a i du? Apo i donë? Thash, okej. Thash, nëse janë për me i marë, po i marë, pse jo? Po tha, meri. Edhe për Zotin komet pa fjallë. Ma shumë më gëzojnë qëto gjanat e vogla se sa të mdojat, se kur të vinë kështu fop, kjo të regon drejt që ti e në energji të lartë. Unë jam shumë vetëdijshëm të jetu çdo ditë, vetëdijshëm, a e dini në përsa rreziqet kum hiu në kohëve të fundit, kum shu energji të vjetra, sepse kur dojmë për shembull me manifestu diçka të re, a mu kapëm për ato energjit e vjetra, edhe në këtë mënyrë prap nuk e lejojmë burimin, nuk e lejojmë rrjedhën e jetës, nuk e lejojmë gjanat e reja me në arë jetë, se kapëm për të vjetra. Për shkak sigurisë, e krejt këto gjana, kush është i interesum me i kuptu krejt këto si funksionojnë përmes energjisë, pra, më shkruni masanej, më qoni nachrecht, më shkruni në DM, se unë tash edhe nduhet me dalë besa, më shkruni kush do me marë pjesë në një webinar, edhe do t'ja u spjegoj krejt këto, më
falni veç pak, se më duhet me shku në tashtet. Veç pak, ndoshta mbjen telefoni, unë po flas. Kush don me marr pjesë në webinar që kom ja u spjegu çka është doshi, çka është, domethënë si cila shenjë rëndësinë e vet, si integrohen, edhe çka është në vërtet horoskopi, sepse edhe për horoskopin, edhe për hipnozën nuk na i kanë treguar të vërtetën, është manipulim që thjesht kanë dashur, s'dojnë që njerëzit me kuptu fuqinë e tyre, dojnë me i lon njerëzit me i majt me frikë, mos me shfaq potencialin e tyre, edhe se po dal po heci tash. Edhe që kjo është arsyeja pse ja u kanë dhoni imazh jo të mirë. Unë jam ka i bi për herë parë kësaj rrugë, inshallah gjë rrugën. E që, unë jam tipik kjo, jam binjak, jam, se nashta nuk muna me shiqu tash këto shkrimet e juve, se më të hecë, jam binjak, jam ujor, unë e du, e mu më pëlqen këtu, me hulumtu, me eksploru gjanat e reja. Unë kur shkojnë pushime, nuk shkoj veç, se po shkoj një pushim me u knaq, po që kjo më pëlqen ma shumë të se hish shumë të panjohur. Edhe këtë webinar, kur të më bëhet një grup që janë të interesum, sepse ato nuk e bëj live, kur të më krijohet një grup, ta shoh me sa veta filloj, atëherë do të fillojmë, edhe bëjmë një webinar, edhe ja u tregojmë mirë se çka është horoskopi vërtet, që nuk është mashtrim, po është më e rëndësishmja. A e dini ju që çfarë do smundje që keni? Vetëm bazë integrimit të energjisë trupit me njëherë shëron. Me njëherë shëron. Çdo smundje, sinqerisht, pse njerëzit shkojnë për doktor, bojnë terapi të ndryshme, ama përderisa nuk e integron energjinë e trupit, është e kotë. Është e kotë. E na kemi obligim me jetu energjinë. Për që ta, njerëzit për shembull ndihen të lodhun, sepse se jetojnë energjinë, nuk e din ku merr energjinë. Na jemi sikur bleta, thjesht si bleta. Veç duhet me ditë ku e marrim nektarin. Edhe u kry. Okej. Unë krejt pra jo që jeni të interesuar. Më shkruni në DM, më shkruni, më qoni thjesht një mesazh. Këtë javë njëjta, më qoni thjesht mesazh edhe më shkruni që jeni të interesuar, më shkruni, çka më thonë, webinar. Shkruajeni fjalën webinar, edhe unë do ta krijoj një zonë, edhe aty të mbledhemi, edhe ta diskutojmë. Ta diskutojmë se ju garantojnë çka doni. Me 1,000,000% si ta integroni energjinë e trupit mo u kry për Zotin e madh. Për Zotin e madh. Pse duhet me bëhen e di, o Zoti i madh? Unë jam Lucer. A e njihni Lucernin? Okej, tash unë duhet me mbyll se jam ka shkoj me u taku me një shoqe. Edhe ajo është spirituale. Me të spres në u taku me njerëz tillë se ma bejtë është tryshe. Te që më thonë, shumë kem punë me njerëz të pavetdijshëm edhe na marrin shumë energjinë edhe pse dim ç'është me mbroj, po prap se prap. Okej, t'ja u sillë kam mirë veç pak. Që? Më të shku qëto, me pi një kafe, me një zditen, me ushqy energjinë e trupit tanë. E që shtu thash ma herët, se une, a dini qka është problemi? Se na i kemi gjithmonë edhe ato shkallë të vetdijes edhe të pavetdijes, kur jemi për shembull binjak, unë jam binjak edhe nëse e përdori në mënyrë të pavetdijshme shenjen, muna me fol shumë, ma shumë se që duhet. Kjo merr prap energji dhe për tjerë të atër dukesh jo serioze. Çka do është ta me thonë? Që
binjakt e kanë për detyrë me fol, e kanë për detyrë me dhone informacione, e qatë shumë informacione kemi me dhonë sinqerisht e kam, për që ata na nuk duhet me i paragjyku njerëzit kur se që shtuhet him gjëna, jo që him gjëna, po na jemi ty paragjyku e na nuk e kemi lidhje se si funksionojnë njerëzit. Pra se cili e ka energjinë e trupit vetë, edhe se cili se ka qare pa jeton deshti ose s'deshti në atë mënyrë si është. Për shembull tashon që jam binjake, une e kam atë ndjesin me fol, me dhonë informacione. E qatë shumë informacione që kam për me dhonë, sa që i shumë shpesh edhe i harroj fjallë, sepse intelekti jam, do më thonë truni jam, e ka qatë kapacitet me dhonë qatë shumë informacione. Edhe donë me dhonë qatë shumë informacione, sa që ka njerë tani i këcen, i harron. E dikush për shamu mundet me thonë, wow, që, shto, ashtu, amo nuk ka njeriu kur gjo faj, as kush nuk ka faj për kur gjo hiq, se si është, si cili është perfekt, në atë njërë se si është, si cili jem aq talent, do më thonë, si cili kemi talentin mrena vetës, po, arsyeja është thjesht krejt kjo, se nuk e din që i kem këto talente, paragjykojmë shumë shpejt, gutemi, nuk kemi durim, edhe masanej, edhe largohem nga vetja jonë, edhe i paragjykojmë tjetë, interpretojmë, komentojmë shumë, edhe në këtë mënyrë na e humbim energji. Na mendojmë shpesh se hajt bre se veç keni fjallë, ose mendojmë shpesh se jone, s'bona kur gjo, vlerësojmë krejt kohën, ama nuk e din se sa shumë ndikon kjo në energjinë tonë. Edhe krejt për qëtë arsye, njerëzit janë smur, fukarallek, nuk i arrin dëshirat e tyne, do më thonë janë shumë largë misionit jetës tyne. Krejt për qëtë arsye. E kjo është thjesht një artë, edhe nëse nuk vedisohem, edhe nëse nuk e mësojmë, është kotë gjithë qka, është kotë. Me mësu, mi thonë vetës që unë mundem sikur që kanë mujtë tjertë. Nuk e djem ka në shoqe ajo. Nese, t'ja u të regoj edhe ja qëtë pamje, shumë anë i mirë. Edhe atëherë unë ju dëshiroj një ditë bukur, një ditë sa ma të mirë, mundohuni sa ma pak me vlerësu, mundohuni me vëzhgu veten, mundohuni me këqyr sot, bile sot, ku po marrë energji edhe ku po humbi energji. Kjo është ma e mira, jo nëse ditën me meditim, po nëse nuk e ndjen, nëse ki diçka ma të mirë me bo, nëse e din që ma shumë ki me marrë energji në qatë gjatë që ki me bo se sa me hinë meditim, okej, shko bon diçka tjetër, pra meditimin mundesh me bo ma bon. Se shumë njerëz më shkrujnë që ndina keq ku nuk meditoj, mos unë di keq, pse më ndi keq, ti nuk e ty bo diçka kur gjotë keqe. Thjesht, del, amo, për shembull ka njerëz që nuk duan me dal. Ne thosh në energjinë e trupin tonë, mos del, rri mrena. Okej, nuk është mirë për një kohë gjatë, ama thjesht vedisohu për energjinë tonë. E gjitha ata pra që janë të interesuar për me marrë pjesë në webinar, atëherë ma shkruani një fjalë webinar në mesazh, edhe masandej une e vendosi cilën ditë do ta bëj, edhe ju dërgoj një link për Zoom, edhe e diskutojmë. Kismet do vi me tren dhe të shoh Alfred dhe Lucerni, do të takohemi shpejt kismet. A shpresa, kismet, edhe unë po të pres me mu lajmëru. E ju uroj një ditë sa më të mirë pranaj, edhe shijojeni këtë ditë se kur mo njëtë nuk në theje. Miru pofshim. Ciao, ciao. Së ndo të mbylli. Okej.